Se derisa votojnë qytetarët e Republikës Kosovës. Mos ju nënshtro, mos u kurzo nga ajo, ti e ki me përfshin qëri. Kjo loja, kjo është loja e vetëvendosjes. Unë për shta e ka problemin me opozitën. Se opozita është veç valltare në tinguj që janë shën Albin Kurti. Dhe unë votusin opozitar, jam të dasht me e sfidu në kuptimin e mirë të fjalës. Këta po shtyhen me Kurtin për ma shumë pushtet të Kurti. Arsyeja pse jemi shku në zgjedhje. Ti po thu këta po bëjnë gara që të shkojnë koalicion me Kurtin. Jo më ki deklaratat publike të këtyre ditëve, edhe të Vjosës dhe të Lumirit, edhe të Bedri Hamzës. Tha, unë e shoh të mundshëm. Ata kanë thënë që s'kan vija të kuqe. Po ndaj askujt. Dhe ndaj asnjë partie shqiptare. Prit se aty po dalin. Po. Këta janë shku në zgjedhje vendi, na e kemi mbështet, mos me mbështet Kurtin për me zgjedh presidentin. Na kemi lyp zgjedhjen në këtë studio. Dhe e kemi mbështet opozitën këtë punë. Ama unë kom menu që na kur shkojmë në zgjedhje, dalim me një ofertë dhe thojmë, qytetarët të Republikës, nëse na votoni neve, që janë? Na kemi propozu për shembull një lloj QSE qeverie me qëtë mandat. LDK PDK ka mujtë me propozu diçka tjetër, po më ja bo qartë, pse më shku në zgjedhje për me?